ndryshme në disa aspekte. Publicisti shqiptar Fatos Lubonia ka ngul që identiteti shqiptar është krijuar në kohën e Eri Lendazve. Ai në një diskutim për këtë temë është shprehur se përkundër disa dallimeve në mes shqiptarëve të Kosovës dhe të Shqipërisë, identiteti shqiptar mbetet një dhe i vetëm. Përgjithsisht pra, ajo që thash unë, ne mendojmë që është shqiptaria që krijoi shqiptarinë. Normalisht historia, ashtu siç i qasen pak të historianët me metodat edhe të sotme, është e kundërta, që është një identitet që krijohet, dhe është shqiptarizmi janë rilindasit qose për mbledhje shkurt që krijuan shqiptarinë si identitet. Lubonia ka folur edhe për ndikimin e identitetit shqiptar në zvoglimin e fetarizmit tek shqiptarët, duke thënë se fjalia e famshme Feja shqiptarit të Shqiptaria ka qenë për qëllim të forcimit të identitetit shqiptar, e jo që shqiptarët nuk ishin fetar në atë kohë. Po të lexosh dhe poezinë e tij më plot, kjo është një thirrje për të ndryshuar gjendjen në terren. Mos shikoni kisha e xhamia se Feja shqiptar është shqiptaria, thot ai, pra sepse gjendja në terren ishte që Muslimanë këtej, katolika, ndej, ortodoks, ishin të ndarë dhe në një kontekst historik që duhet ndërtohej, se tu është mundësisht një Shqipëri, ku po shpërbëhet prandërja Osmane, kjo lëvizje bën një konstruksion identiteti, por kjo s'do të thotë që shqiptarët ishin fetarë. Në fund ai shtroi se shqiptarët e Kosovës nuk flasin për kohën dhe identitetin jugosllav.